Përshëndetje djem, se ka lutë sot të lumë Aura Edit, është tower edhe ky. Tani ja nisim direkt, pa fjalë. Nuk e di pse nuk e pas ka Chelsea si është zakonisht këtu. Kjo na myt ka, kështu që nuk bën mi prek, po nuk po na myt ka gjithë. Na myt vet pak, inshallah nuk po bim këtu dhe nuk ram. Okej, inshallah nuk na gjujnë, se në i gjujnë neve, inshallah po e hudhim për tokë. Nuk mundëm me hudh. Ok, tani, o, desht me mudh, o djem. Pse në unal, aha, ashtë aura, nga që ashtë aura, djem. Sa herë që e prek këtë në dukot, bëhesh aura. Ok, djem, unë nuk e kam menjen me hudh këtë baconin, sepse më vjen gjuna për baconat, edhe nuk du me hedh, tani të shofim. Aha, kjo qenë ka për kështu. Ok, tani hypim, hypim. Nuk duhet mi prek këto, po është e lehtë, nuk mundemi mi prek, edhe unë nuk i prek, edhe këto nuk bën mi prek. Kjo është që hec ma shpejt, po pëse se nuk e kemi aq të vështirë, se unë jam pro në këto towerat. Këto towerat janë shumë të lehtë, ato towerat e Japonëve nuk mundem me i kalu, po mundem i kalu këto tjerë që janë ma të lehtë, se ato të Japonisë i bëjnë shumë të vështira ato Japont. Besoj se kush i kalon, le të një koment, unë i kaloj, po jo me rrejt, me tregu drejtën. Edhe, up, nuk e di pse jam tu e majtë në dorë këtë slapin, si gjumë, po të heqëm tani se nuk na duhet. Besoj se këtu duhet mi gjetë, ta shohim një herë, nuk bën kështu, as kështu. Mos. Aha, nuk po na hufka shumë poshtë, po këtu poshtë po na hufka, okej. No, bro. Nuk e di pse jem të hupët, jem që jam, nuk ma truni fare se ku mundet me qenë, besoj se mundet me qenë këtu. Mos, rash këtu poshtë. Okej, na nali aura, djem, se ishim tu përplas këtu edhe ishim tu i ka nej poshtë. Me hum krejt. Okej, tani ka përcejmë këtu. Na nali prap aura. Tani zbritëm. I kalojmë prap. Këto i kalu të mi herë, po nga që ram, duhet mi i kalu prap. S'kena zgjidhje tjetër. Okej, i kalojmë këto. Mos i prekim as këto. Tani, kalojmë nga aty këtu. Edhe në rregull është, e kalutëm edhe atë. E kalutëm edhe qëparës, nuk e patëm problem. Edhe, po, tani jemi tu i ardhë këto. Jemi tu i kalu këto, se nga që rashte ato me gjama, se kur rash për tokë, o djem, i heca para edhe rash bash atje poshtë, po shyqyr nuk rash bash atje me vdek, po rash me një vend që u nali aty, edhe tani erdhëm prap te ky veni, është këtu, këtu, këtu. Në rregull, tani besoj, what? Që u bo? Nuk e di fare që u bo, djem, po nuk e di nështë është ndonjë glitch apo qa. Okej, ka përcejmë këtu edhe këtu, këtu ka përcejmë sa herë si dum neve, derisa ta kalojmë pak si shpejt. Okej, këtu, këtu, këtu. Tani mbërritëm duket atje ku janë ato gjamat, po. Mbërritëm. What? No, bro. Jem të ra shumë herë, o djem. Jeni tu e pa, thash unë di me lujt, po nuk di me lujt edhe aq mirë, bro. Se ky tori nuk hecka ndonjëherë, se prekëm pa dashje këto për mi ble. Edhe mos na nali aura, shyqyr. Mos ku na ka prun. Nuk ka mundësi, jo bro, me na prun kaq larg. Inshallah nuk vin maj djali, se po janë do njerëz o djem këtu që po vugjujnë me slap edhe po vuhuvin. Po ndonjëherë po na nal aura. Aura e lojës që e ka bo Aura. Nuk kena qa me bo, bro. Tani ka përcim këtu. F edhe njerë. Besoj se tani djem nuk ka me ra mo. Besoj. Duhet me qenë ma i kujdesshëm edhe kur të më mbërri këtu, mos me hec shumë, se pranaj po bi. Okej, këtu, këtu. Besoj se duhet me marr. Aha. Okej, tani e bëjmë kështu edhe ky hec. Okej, bro, nuk e di pse s'ec më shpejt, po s'ka gjë, op, e kështu na marr me vete. Mos, që ka kjo? Okej, i takot. Okej. Mos, bro, për pak o djem isha tu i gjetë krejta. Po, kjo besoj. Mos, bro, po harroj edhe cilat janë o djem, apo kuptoni. Okej, kjo, kjo. Hec mërë. Okej, shyqyr. Ka me shku. Për nga është rruga, jo, duhet me marrë këto bidonat më duket, nuk e di për që janë këto. Por, mos! Bro, what? Nuk. Mos, mos. Vdeka. Mos djem, tani në nxjerrë nga fillimi, s'kena që me bo. Kështu që e kaloka këtë? Okej. Qofim me shku të në i vend kështu që janë si lloj vetë me të dhënë një slepa do një gjë tjetër. Ky djali që ka shumë. Op, op, na hudhi, bro. Nuk ka gjë, tani ikim në një vend tjetër. Po e bëjmë kështu, djem. Sa herë si të na hudhim në një vend, ikim te tjetri. Okej. Këtë më duket se e kaloj, ëh? Se që e ka shumë e lehtë. Kështu që vim këtu. Op, op. O, ku na pruni? Na pruni me marrë këtë, frostin, që të bën akull më duket kjo. Kështu që na hudhi prap këtu. Tani të shohim këtë, që na jep kjo. Kjo më duket na jep ka një slap të fort. Po nuk e di mirë se që t'jep. Okej, kërcen këtu. Edhe njerë nxjerrim këtë, ulemi, hecim. Duhet me i dhënë. Op, op, që u bo? Mos, nuk e di që u bo, djem. Na gjuti një kanon. Okej, djem, jam kurioz me e pa shumë se qa është që atje. Edhe po du me ikë bash me e pa se qa ndodh. Okej, tani kërcejmë edhe njerë bukur. Besoj se të kjo nuk bjen. Mos! Bro, jam të na gjujt shumë herë. Jam të na vra gati çdo herë që po kaloj. Ta provojmë edhe një herë djem këtë për me kalu. Të shohim kur kjo i këtu. Neve me kalu këtë. Yes, na puni këtu. Tani ka përcejmë. Ka përcejmë edhe këtu mos mos dy. Yes, shpatova. Këto djem unë i kam shumë të lehta për me i kalu. Kjo më duket se është si do me thënë se është impossible, po për mu nuk është fare impossible. Okej, më rritëm. Kjo është retro slap, nuk e di se qa duhet me thënë retro, retro, më falni. Tani t'ikim edhe njerë këtu. Okej, po besoj se nuk e kalojmë dot, se ishtë shumë e vështirë. Mos! Ramo, bro. Unë mi thëmë veti që jam shumë noob. Mos ka në event këtu tjetër, nuk ka asë dhe një gjo tjetër. Tani të këtu, ka përcejmë, ka përcejmë, ka përcejmë, ka përcejmë. A pe e djem si dësht me godit edhe me më hudh. Okej. Edhe njerë. Okej. Ta presim këto sot godasin. Besoj se kalojmë. Kalutëm. Besoj se edhe këtë e kalojmë, se edhe kjo që e ka e lehtë për mu, për disa tjerë nuk e di sa është e vështirë, po për mu që e ka shumë e lehtë, po të shofim ma tutje se çfarë do të kese. Ok, kjo që e ka një slap, oh my God, hajde gjej kush është kjo, kjo, mos. Më duket se jam të i gjetë avash avash, që si nuk bike në tokë. Okej, kjo. Op. Po mos më hudh në tokë, morti. Okej, të hypim edhe një shpejt e shpejt. Kjo, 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 edhe kjo. Yes, e marrëm. Okej, kjo që ka me elektrik. Okej, të godasim këtë. Nuk mujta me godit, të godasim me këtë. Hajde, hajde këtu ti. E goditëm. Jo, nuk e goditëm, po s'ka gjë. Unë mundem me vu thonë dje mirë pafshim, mos harroni me bo subscribe edhe like, edhe lini një koment se qa loje me lujt videon tjetër. Mirë pafshim.